për tashme dhe shprehur me plane konkrete që brenda qershorit do të vaksinohen 500 mijë vet dhe brenda pranverës 2022 do të kemi përfunduar vaksinimin e shqiptarëve. Po, nga pandemia, nga COVID-19. Po, e qartë. Problemi është që me sa duket duhet bëhemi gati në dekadën e ardhshme për një përballje të her pas hershme me viruse të ndryshme dhe kjo fabrikë e re jep jo vetëm mundësinë e zgjidhjes së krizës së sotme, por edhe parashikimit të zbutjes së efekteve të rasteve në të ardhmen ku mund përsëri njerëzimi përfshirë Shqipërinë mund të kërcënohen nga pandemi të ndryshme. Në dijenin tuaj, zoti Beqaj, se pa diskutim është për të përshëndetur fakti i mbritjes së dozave të reja të vaksinës së fundmi 192.000 doza nga vaksina kineze, por edhe një kontratë nënshkruar për të mbritur rreth 1 milion doza të kësaj vaksine. Jo vetëm kjo marrëveshje e re, por edhe ajo me Sputnik që është pikërisht vaksina ruse, edhe në këtë kuptim pa diskutim që ka një shpresë në raport me arritjen e imunitetit nga vaksina në vendin tonë. Pikpyetjet gjithnjë janë për shkak të mutacioneve të reja të përfituara nga COVID-19. A do të jenë gjithnjë efektive këto vaksina për të luftuar viruset që qarkullojnë në vendin tonë? Besoj se viruset që qarkullojnë në vendin tonë nuk janë viruset të veçanta shqiptare. Janë viruse që qarkullojnë praktikisht në gjithë botën, dhe përsa kohë kësa ere, bota është bërë bashkë, që të paktën nga ana shkencore të përbalet bashkarisht, besoj se dhe ne do të jemi pjesë e sfidave dhe përbalis që bota shkencore do të bëj me këto viruse dhe mutacionet e tyre. Po, e qartë. E nëse ndalemi pak në rrethin që ju drejtoni, në qarkun që ju drejtoni, ka patur problematika her pas her, si pas edhe reshjeve të shiut, zoti Beqaj, shumë përmirësime janë bërë, të tjera mbetën për të bërë. Në mandatin e tretë Partisë Socialiste, cili është fokusi kryesor për qarkun që ju drejtoni? Po, për qarkun e Shkodrës, fokusi kryesor mbetet vazhdimi projekteve të mëdha të infrastrukturës rrugore, do të thot lidhja kryesore e Milotit me Hanin e Hotit, me një rrug me 4 korsi, lidhja përfundimi rrugës Thethit nga Boga në qafëtore dhe ndërtimi pjesës poshme të rrugës Dukagjinit për bërë unazën e Dukagjinit, dhe pra të rëndësishme që do të lidhen me zhvillimin e turizmit dhe me kapacitetet lundruse, sportive dhe arktuse dhe turistike në liqenin e Shirokës dhe në liqenin e Valdejës, nxitja e turizmit gjithvjetor dhe padyshim mbështetja nga njëra anë e manufakturës, nga anë tjetër e bujqësis, blektoris dhe agropërpunimit. Një dimensioni veçantë është fuqizimi i rolit të Universitetit të Shkodrës, shëndrimi spitalit të Shkodrës, spital universitar mjekësor, si dhe zhvillimi i inovacionit për të rinjtë. Po, qartë. Para pak ditësh, zoti Beqaj, zoti Basha ka patur një prezantim të programit të ti të arsimit në një platform online edhe me komisioneren Maria Gabriel. Pa diskutim, kjo është cituar nga Kryeministri Rama se është një lloj përdorje për fushatën elektorale. Nga ana tjetër, mbritja e vaksinave, bashkëpunimin do shtë në të ardhmen me financues të huaj për ngritjen e një fabrike për prodhimin e vaksinave, por edhe gjithashtu ndihma që po ofron Turqia në ndërtimin e një spitali rajonal, si që është ai i Fierit, por edhe më pas sjellja e dozave të reja të vaksinës, a nuk janë këto indicje ndoshta për të nënkuptuar disi se po përdoren për shkak të fushatës? Unë besoj se... A jemi në të njëjtën paralelizëm? Nuk besoj. Së pari unë besoj se përballja me pandeminë është detyrë e çdo qeverie. Ditë për ditë, mbrojtja e shëndetit është para çdo lloj ambicie politike apo elektorale të një partie apo të një lideri. Për sa kohë sot vaksinimi është një sfidë botërore, përpjekjet e qeverisë duhet të jenë të çdo minutshme, pavarësisht se jemi apo s'jemi në fushatë. Gjithashtu dhe vazhdimi i projekteve të mbështetjes nga vendet mike është një gjë që vazhdon, ka filluar në fillim të mandatit, vazhdon deri në ditën e fundit të mandatit, do të vazhdoj përsëri pas 25 prillit. Komunikimi me një zyrtar të lartë të BE-s
është një gjë ndryshe nga projektet konkrete që vazhdojnë të zbatohen. Para pak ditësh patëm një nënshkrim të një marrëveshje paraprake me një kompani amerikane për të shfrytzuar gazin. Do ta bëjmë këtë gjë. Në parlament kaluam ligjin për të filluar një negocim për Skavicën, një projekt që përmendet ka 40 vjet. Këto janë njëri drejtim. Ndërsa komunikimi me një zyrtar të lartë të BE-s nuk ka fushate në vlerësimin ton, është diçka që duhet të ishte shmangur. Po, nëse do të kemi parasysh më pas komunikimet zyrtare, pavarësisht se zoti Rama është edhe në detyrën e kryeministrit të vendit, kështu ka pasuar edhe takimi i radhës me presidentin francez Macron, ku nuk është bërë ditur pikërisht çfarë është diskutuar aty dhe për çfarë marrëveshjes në shërbim të ardhmes europiane të Shqipërisë apo të zhvillimit të vendit është diskutuar. Dhe shpesh kjo interpretohet nga pala tjetër se është pikërisht një mënyrë për t'interferuar në fushat. Ndaj edhe pyetja erdhi pikërisht për këtë. Unë jo thash, një kryeministër në detyrë zbaton çdo ditë angazhime ndaj vendit vet. Nëse një moment caktuar presidenti francez ka kërkuar një takim me zotin Rama, besoj se qoftë ai, qoftë këshilltarët e tij e dinë që ne jemi në prag fushate, që do të thotë që ka vlerësuar rëndësinë e atij takimi dhe mesazheve që janë komunikuar aty. Besoj se procesi i integrimit evropian, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë pjesën e Ballkanit Perëndimor, është një çështje e rëndësishme për te Shqipërisë, është një çështje e rëndësishme evropiane. Po, zoti Beqaj, ju artikuloni shpesh, jo vetëm ju personalisht, po flasim i gjithë ekipi i Partisë Socialiste, janë bërë përmirësime, janë bërë ndryshime, diku thuhet, theksohet se mund t'jenë bërë edhe gabime, por kjo nuk e pengon Partisë Socialiste për të kërkuar një mandat të tretë për të rikuperuar mbi gabimet e bëra. Është shumë e rëndësishme ndoshta edhe në këtë zgjedhje, apo edhe në atë çfarë ju ofroni për vendin tonë, sa do tjetë fryma e bashkëpunimit me të huajt, pra sa teren, sa do t'i letësohen gjërat fiskalit, themi në vendin tonë, sa do t'kemi tagër dhe mundësi ne t'i afrojmë për të zhvilluar vendin apo për t'i investuar në vendin tonë? Po, unë besoj se periudhën në fundit interesi investitorve të huaj të ndryshëm në Shqipëri është i madh. Kam parasysh interesin konkret për zhvilluar portin e Durrësit. Kam parasysh garat që po zhvillohen për parqet fotovoltaik. Kam parasysh interesin për të investuar në Skavicë. Kam parasysh interesin një kompanie tjetër amerikane për gazin e lëngshëm në portin e Vlorës. Që do të thot, interesi i investitorve strategjik ekziston bazuar dhe në kuadrin aktual fiskal që kemi në Shqipëri. Që do të thot, unë besoj se kjo rikëthim i interesit për të investuar në Shqipëri në një kohë përgjithsisht botërore të shtrënguar për pandemis, besoj se vjen kryesisht nga bindja se reforma në drejtësi po fillon të japë efekte dhe se një investitor i huaj nuk ndjehet më i friksuar nëse po të ketë një problem juridik përballet në gjykata ku praktikisht nuk jepe drejtësi nëse nuk paguan. Unë besoj se ky është mesazhi më i rëndësishëm që po fillojnë të japin këto investime të reja, të cilat janë të mëdha, në sektor shumë të rëndësishëm, që krijojnë vende pune në momentin e parë kur ato bëhet investimi, por sidomos gjatë kohës së zbatimit të projekteve për të cilat flasim. Aeroporti Kuksit, aeroporti Vlorës, zgjerimi i pistës dhe kapaciteteve në aeroportin e Rinasit për të patur fluturime transatlantike nga Shqipëria për në SBA, apo projektet në turizm, në energjetik, janë projekte shumë të rëndësishme të cilët garantojnë që në dekadën ku po futemi Shqipëria të ketë punësim, të rinë të shofin të ardhmen këtu, unë jam i vetëdijshëm që deri më sot ka ende të rinë që mendojnë që duhet ikin, dhe gjithashtu për të krijuar një rjetë shërbime shumë të rëndësishme. Ka të rinë që duan të ikin sepse ndoshta nuk e gjejnë veten të përfshirë, zoti Beqaj?
nuk e gjenë përfshirë ku. Pra, Katerin, se kunder ju e theksua që besoj dhe mendoj që Katerin që ende duan të ikin, do të thot... Ende mendoj që të ikin. Po, do të thot që në i farë kuptimi, qoftë në punësim, qoftë në integrim, qoftë në arsimim, në shoqërinë tonë, nuk e kanë gjetur veten dhe e shohin ndoshta botën jashtë për te i Shqipërisë me mundësi më të mëdha për të integruar dhe për marë një hovë financiarë. Sot kam i distyre, sepse ne nuk imi bëraj sa duhet, po ajo që ju parashtrova pak më parë, vizioni i 2030 dhe plani jonë konkreti veprimit 2021-2025, jam i bidur që do të dimoj shumë të rinjë shqiptarë, ta gjenë vetëm këtu, në rath parë, me atë që farë duham të bëjmë për të bështetur universitetet tona publike, me 10 milion euro gjdo vitë, që të bëjmë bashkëpunim me universitetet publike europiane, për të arritur dhe që quen joint degree, ligjëri arsimit lartë e mundëson teorikisht, profesionet publike endë nuk janë afta të bëjnë këtë gjë, ne do të vëjmë para që ato kemë dispozicion, të aplikojmë për projekte dhe të vinë me joint degree, që do të thotë, një student në Shkodër që maron ekonomi, mundet marë një diplom italiane, sepse Fakulteti Ekonomisë i Shkodër ka një joint degree në Universitetin e Ferencës. Në shkenca humanitare në Austri, në shkenca exact në Gjermani, gjithashtu, ne pokalojmë digjinerit start-upeve, dhe 5 milion euro gjdo vit, do t'jenë për të rinjt për ide inovative në start-upe. Të gjitha këto, do të mundësojnë që të rinjt shpet të mund të kenë mundësi të punojnë në Shqipëri me paga të mira. Përveç asaj, që po fillojmë agresivisht nga klasa e parë, anglisht, dhe në shkollën 9-vjeçare kodimin, pra programimin, në mënyrë që maturandët shqiptarë të jenë të aftësuar në anglisht dhe në kodim që 18 vjeqë. Po futja e gjuhës turke si një nga gjuhët dyta zyrtare, zoti Beqa, e sa do të ndimoj vendin në zhvillim? Pra, ke jep një loj orientimi drejt? Ajo është një gjuhë, jo gjuhë zyrtare, është një gjuhë e dytë apo e tretë në arsimin tonë të përgjithshëm. Sigurisht, marrëdhëniet ekonomike me Turqinë vazhdojnë të rritet, numër investitorve turqë në Shqipëri vazhdojnë të rritet, edhe fabrika e barnave e vaksinëve që përmëndëm në fillim bisedës tonë është një shembulli tillë, kështu që mësimi i një gjuhe të një vëndi mik, partner, me kontaktit shumëta, është një vlerë e shtuar për të gjithë të rritë shqiptarë. Të mos harrojmë që Universiteti Politik i Istanbulit shumë shpejt do të hapë filialin e ti në Shqipëri. Po, e qartë. Zoti Beqa, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, ju uroj suksese dhe punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit.